Si shemi të treguar edhe mërëm, Partia Demokratike, 7 qikanit të përse qendrë votimit për monitorimin e gjithë të qendrë votimit, për monitorimin të qendrë votimit, në përfundim të procesin, ka deklaruar si kanë marrë pjesë 3.608 votus, ose 9.5% të votusve, dhe jo si mas rezultate që ka të parë KQZ-ja me 13.3%. Njëkosisht, kjo përbën edhe një mos përputhje me KQZ-s, grupet monitorimit të Partisë Demokratike për të qenë në votim. Në bashkinë e Valdesit vazhdojnë të manipulohen shifrat e përfundimit të procesit votimit të datës 30 qershore. Siç kemi deklaruar edhe në deklaratat e mëparshme, kandidati i Partisë Socialiste është votuar me 5.166 vota, si gjithmonë, si pas rezultate që ka dhënë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Nësa, ditën e sotme, na jepet një shifër tjetër nga KZZ nr. 6, ku flitet për një shifër 6.200 vota, që ka tregon se përbën një shkelje të rënd të shpallje së rezultatit, pasi ka kontradiktore KZZ-ja me KZZ-në. Është çuditshme që në të gjithë numërimin e votave që ja bën në KZZ-n 6, sipas raportimeve dhe informacioneve që kemi, nuk ka dalë asnjë votë të pavlefshme, por 100% janë votat e pavlefshme për kandidatin e Partisë Socialiste.